Përshëndetje, mirë se erdhët në Living Room. E nisim edhe këtë të shtunë programin tonë. Duke qënë se nisi shkolla, nisi puna, filluan dietat pas pushimeve. Ky mbetet edhe një moment për ushqimin. Kryesisht e kam fjallën për atë që marim me vete. Ne në Shqipëri e kemi përdorur shumë bukën me vete. Ndoshta është një nga gjërat që po duam ta trashëgoj me forcë tek brezat që vinë. Buka me vete, në fakt, dikur ka qenë një rregull, pasi nuk ishte restorante apo kafene që punon si të hanin diçka gjatë pushimit. Por më vonë, pati një periudhë që ne pam demokracinë të lidhur me dyqanet e mbushura plot. Liria ishin vitrinat e mbushura dhe supermarketet me ushqime. E kështu, u larguam nga buka me vete. Buka me vete, mund të them se qartësisht është e lidhur me kulturën tonë. Ma do mendja se vetëm ne kemi shprehjen, mu qep me buk me vete, ose kur dikush është duke ngrën pranesh, nuk thot faleminderit, kur i themi të bëf të mirë, por bujrum, mbase në periudhat të ndryshme, ku më shumë edhe ku më pak, jam e bindur se edhe ti ke marrë buk me vete qoftë edhe një herë. Tani ndalemi një moment këtu. A i kujton vitet e shkollës? Po atë bukën me dy feta të mbështjellë me atë letrën me formë katrore, ose me gazetë për shembull, ishte patasa, pas bukurime, dhe të gjithë ne kemi një histori nostalgjike që tregon shumë për veten tonë, por edhe për shoqërinë natyrisht, për shoqërinë me bukë me vete. Si të thuash, buka me vete tregon pak nga të gjitha, tregon për jetën sociale, tregon për mundësit edhe për pamundësit në familje tona. Ndoshta, kohët ka ndryshuar, por buka me vete nuk do të zhduket as njëherë. Ajo të shijon më shumë se çdo restorant me pesyje. Ne sot, ndoshta edhe me mendimin për ta rikthyer në çantat tona, do të flasim pikërisht për bukën me vete. Do të tregojmë histori personale, natyrisht, do t'japim edhe disa këshilla e disa sugjerime se si ta kemi më të thjesht që ta përgatisim atë. Jam gati të mirëpres të ftuarit tan. I ftuari parë është një personazh pa të cilin nuk do të kishte kuptim ky panel. Ai është një figurë e rëndësishme e agroturizmit, themelues i Slow Food Albania, të ndryshe ushqimit të ngadalt. Do preferonim ta quanim atë vizionar i ndryshimit që ka dëshmuar histori suksesi, jo vetëm tek ushqimi i shëndetshëm, por edhe ndryshimin e fshatit të tij në fisht të Lezhës. Ai është gjithmonë mbështetës i nismave të ndryshme për bukën me vete. Vjen në studion e Living Room direkt nga mrizi i ushqimit Altin Prenga. Mirëse vjen Altin me bukë me vete si dikur. Çfarë kënaqësie? Kam dy të zonë në ndjes. Të lutem. Nuk i tregoj me njëherë se çfarë kemi sjell, por më pëlqen shumë që na kthen me njëherë në nostalgjinë e bukës me vete mbështjellë me gazetë. Me gazetë se këtu pishim. Edhe hanim edhe ato shkronjat. Po. Kur hanim bukën me vete, kur ishte me djathtë, ngjitej aty te djathti. Në pak pak djathtë. Në vërtet, po do t'i kujtojmë këto histori, i vendosim okay. Në tryez. Ja, ti ve këtu si më zëm. Dhe të ftoj të reatohesh teksa presim edhe mikeshat e tjera se kemi një panel të madh sot. E kemi parë në kostumin e një deputeteje edhe të ministres së shtetit, shumë e këndshme. Sot ajo nuk do të vi për të folur si politikane, por do të na tregoj se cila është buka që merr me vete çdo ditë në punë dhe çfarë ka marr sot me vete. Vjen për të folur për këtë traditë e nevojë të sajën të përditshme Edona Bilali. Çfarë kënaqësie, mirë se vjen. Çfarë elegancë. Mendoj se është edhe merite bukës me vete që e merrni çdo ditë. Ndohem. Mirë se vjen. E vendosim në tryez dhe do ta tregojmë gjatë bisedës tonë se çfarë keni marrë sot me vete, por e keni zakon këtë. Që në klasë të parë. Që në klasë të parë dhe nuk jeni ndarë asnjëherë nga ky zakon i mirë e i shëndetshëm. Mundohem ta ruaj, po ja transmetoj bashkëvarësisht edhe djalit vogël. Po kështu transmetohen gjërat përmes modelit. Modeli është forma dhe mënyra më e mirë. Jemi gati të mirëpresim një tjetër mikesh. Ajo do të na kujtoj shumë histori për bukën me vete dhe është një anvis që ka gatuar për shumë kohë në një kanal televiziv e apasionuar pas ushqimit. Është edhe gjyshe e lumtur që gatuan për mbesat e saj dhe për të gjithë familjen. Le ta zbulojmë a e vazhdon traditën e bukës me vete apo jo? Ftoj në studio Florenca Reçi. Me bukë me vete patjetër. Sonja Florenca, mirë se vjen. Përshëndetje. Shumë kënaqësi gjithmonë.
sa bukur e kam bështjell bukën me vete, dhe me atë pecetën, me qëndisma, më bukur se kaq nuk mund të ishte. Ja tek e shohim disa nga recetat ushqimet për të marrë me vete, janë të miqve tan, të cilët i kanë vendosur paraprakisht në tryezë apo kanë sjell edhe me vete, kështu ka ndodhur sigurisht edhe me të ftuarën e katërt për sot. Sigurisht, nuk mund të mos thojmë një blogere gatimi në panelin e ditës së sotme. Me Duart e saj, ajo e sjell shumë thjesht receta duke bërë që të dashurohesh me secilën prej tyre. Do të flasim me të se si është marrëdhënia që ka me bukën me vete, por do të marrim edhe këshilla për të gjithë ne që duam të kemi në çantën tonë dy feta bukë, sa për të thyer urin kudo që jemi. Ftoj në studio Eneida Çakërri. Mirë se vjen Ida. Mirë se të gjeta. Ja, po dal këtu. Mirë se vjen me Duart plot, bukë me vete e shishme, të qëndrojmë pak tek nostalgia. Me çfarë merrnim bukën me vete dikur, Altin? Çfarë kishim? Po çfarë kishte atëherë për të marrë bukën me vete? Unë personalisht më mend gjithmonë kur ndryshote sina në fakt ndryshote, ato që kishi, për shumë kishte, unë kam, sigur kam sjell të për shumë bukë. Jo, nuk e tregojmë atu, e kemi surprizë. Okay. Jemi pak të historitë e nostalgia. Suspans, çfarë ka në tryez? Në qoftë rastise i djath, bukë e djath, mund të ishte ndaj frut, mund të ishte, s'po i themi surprizë. Ose për shumë, si që është buka e fërgume me vezë, ose... Këtë çështja është çfar kishte, dhe do nuk është se ka rregull të shkruar për këtë gjë. Jo vetëm Shqipni, po askund. Dhe në fakt kemi harmosh nëshëm kur ishim të limituar me ajo çfarë kishe, sepse të paktën edhe ndryshoje shumë mirë rezimin ushqimor, edhe ishte edhe pak më limituar se po na bën mirë, sepse duket se edhe për fëmijët e kështu. Ju përgjigjoj shumë për temën, mendoj se përveç aspektit nostalgjik është sidomos për fëmijë që nisim shkolla, ja është e domosdoshme. Pikërisht për këtë arsye ne vendosëm ta trajtojmë tani këtë temë për ta rimarrë edhe një herë si argument se sa e rëndësishme është që të marrin bukën me vete, duhet të ndërgjegjësohen prindrit për këtë gjë dhe pastaj ta shohin si normale fëmijët. Edona thotë që un ka marr bukë me vete që nga klasa e parë, më pas edhe kur ka qenë në universitet, edhe si deputete kur shkon në zyrën e saj, apo edhe kur ishte ministre, shkonte me bukë me vete, pra ministrja merrte bukën me vete, sepse jam mësuar kështu. Un më mend në klasë të parë, mami më tha që do ta marrësh bukën me vete, edhe fillova ditët e para, sigurisht jo tan fëmijët e marrshin bukën me vete. Në atë kohë edhe vitet e para demokracisë ishte çefi edhe me shkute dyqani me ble diçka. Edhe më mend shumë mirë mas disa javësh i them mamit, të shfëmijët e tjerë janë blen gjana, unë jam me këtë, jam tan kohën me bukë me vete, e cila ishte buka me vete. Çfarë thonë, e cila ishte e ngjashme, sigurisht që mami ndryshonte për shkak të perimet, ndryshoshin kastravecat, ishin më shumë afërverse dhe mullatar, atë ndërkohë që çat kishte gjatë dimrit futa ato patligjane atëherë të furrës, herë sigurisht aq edhe ishin mundësit, por ne më mend një hamburger aq të madh, kam kanë edhe shumë e vogël me tropyra 5 vjeç në klasë të parë. Ma e vogla klasë ishte hamburgeri kaq që ma e mend shumë mirë. Mami gatuante për mua edhe për dy binjake të shtëpisë foshnjës të Shkodrës. Dhe ma e mend atë 4 vjeçar çdo ditë me bukën me vete. Kur filloi kjo, po themi ky krahasimi që bashkë me shokët e tjerë, e shoqet e tjera që po. Se ato me të blejmë unë kështu, mami më tha, në atë kohë kisha kuotën 500 lek të vjetra, ose 50 lek kuotën ditore të shpenzimit, dhe më tha, ti do t'i marrësh lek, edhe bukën do ta hash njësoj. Por lekun e ke, edhe që mi të rëngu shokve pranë, që ose në kushtë të që aske lek me bukë, që qiku i kam, nëse të merë uria dhe nuk mjafton buka, do ta përdorësh, dhe gjithës jato janë lek të tuja. Edhe e maj mend që ndo një herë, në kursin e 8 viteve, pra të futo dhe 8 vjeqarë, ndo një herë, edhe mund të përdorja kur në ndonjë situatë, po thëmë me gishtat e dorës. Dhe pavarësisht se po thëmë ka sfit, në atë ko kishte sfit, se sa kishte hyrë pra këtë qefi i gjanave të bleme, ma nëjnë në mu ba pjese jetës. Në vitet pas universitet, në vitet universitet, për shamo këto suflaqet ose këto gjanat i kisha edhe si siklet vetë. Edhe për shkak të sikletit i ndajta më me qef pjesës të ushqimit me vete. Se ishte rritur me këtë shije, ishte shija që mësume me një lloj standardi ushqimor, po themi. Në punë sigurisht u bë më sfiduese, sepse puna ime parë ishte në Ministrinë të Financave, pra vazhdosha nga kanë shumë e vogël, 20 vjeç e morova universitetin. Dhe sigurisht që takat e larta, ajo qefi edhe për me ikë në orar të drekës, pak pra me hangër edhe me ndrru një bisedë etj.
Unë kisha një drejtor fantastik, doli në pension që kur unë isha, që kur shkova në punë, dhe ai me disa norma, fix të asaj kohë, ma hoqi këtë, po themi sikletin, se ndava me të shqicin për që si doja bëjmë që të ha në zyrë, se nuk ishte një ambient të posatë, që ishte vetëm bari, që nuk mu ishe me shku me gjanë të andën në lokal, kam ushqimin tëmë. Dhe ma te kaloj ai shumë shpejt kompleksin e dëvumunit Ministrinë të Financave bukën mi tavolinë dhe më është kujtu shumë shpejt për ta mrrit në fund të historisë edhe ministri, për shembull vitet dikush në takim, se gjithmonë shpejt edhe koha bakrejt ma dinamike, i vesha vetëm në shkrej sipër, për shë takimin prapë nërkohë, për më kapë të uria, shtu i shkrejsat këtë bukën. Ja, o zhjithë kështu, pra, në qovë se e ke dëshiren dhe jem suar me këtë mënyrë, të vjene natyrshme. Me gjitha të Edona më ngacmoj një tem që unë do doja ta trajtonim dhe kisha përgatitur si një pik të rëndësishme. Bullizimi, kur merë bukën me vete. Po. Edhe nuk kërë që kina bo, se po ju lëmë, fajnë. Jo. Nuk kina bo, po gresë më këtë gjonë. Pra, situata e Edonës ka qënë në fillim të viteve 90, kur ishte e zakonshme, pra të gjithë vrapuan drejt asaj që ofrohe jashtë shtëpis, në supermarkete, apo në dyqanet caktuara. Nuk ka kaluar 2-3 dekada. Atjere nuk ka qënë minorancë, zisisi, se kanë qënë dhe disa tjerë, që merin buke me vete dikush për i halit, ama jo se nuk i kishte nështë ato 500 lek, dikush tjetër për zgjidhje si që janë prindërit e Donës. Nuk kanë qënë excellent, nuk kanë qënë pak, nuk kanë qënë... Kurse sot vazhdojnë akoma... Bullizimi, në qovë se merë bukën me vete. Të bullizojnë dhe kur shkonë për pushime në plash, ti nuk do të hash në restorant, ti do të marrësh bukën me vete, gjenë një vënd, një qadrë. Po, edhe kjo është një tem për të trajtuar edhe një tem shumë e madhe, se të situatat e ndërgjete sociale që evidentuar në bën virale. Por të qëndrojmë, tani jemi në shtator, pak shkojmë në plash dhe shqiptaret, edhe kjo i përket të përditshmes, buka me vete në shkolla, buka me vete në punë. Unë kam punuar në një kolektiv, ku kemi qënë... Po, thuaj që të bullizojnë edhe në shkollë, të kanë referuar historit të tila fëmijët e fëmijëve? Sepse mbesa ime njëherë nuk do të ta merte bukën me vete, dhe ne i thamë, pse nuk do të marrësh bukën me vete? Po, asë një në klasë nuk merë, pse, ato më thonë mua, po ti, pse e merë bukën me vete? Edhe unë tha njëherë, dyherë, dhe i thosha mamit që mami mos ma ebë më bukën me vete. Në me thënë, eksiston kjo gjë. Por ka filluar nga politikat që janë bërë që gjithmonë këshillojnë që të meret buka me vete, sepse duhet marë buka me vete, si kur ka ndryshuar, tani ka qefe dhe thotë, nëna do të marë bukën me vete. Po është edhe puna që bëhet në shtëpi, në familje, që fëmija të bindet për të marë bukën me vete, si fillim do shta pak i imponuar dhe në pas me knajsi sepse të kthehet në mënyrë. Ida ja përgatit çdo ditë bukën me vete djalit. Çdo ditë bukën me vete. Tani, edhe unë e ka marrë bukën me vete fillimet, si që tatë edhe ju, që pas një farë kohë, kur u hapën këto byrektore, sanduic, suflashi, gjërat tila, fast foodi, apo kur dollën edhe kruasanët me qokolat, apo kur dollën edhe patatinat, se duhet kemë qënë klasë të 5-6, që aji 500 lekësh me vete ishte... I mja fushëm për të blerë, edhe patatinat dhe qokolat. Ose një patatin, jo, ose një kruasan, se ka që ishte. Edhe unë disja për patatinat, do blia ose do blia kruasan, do indit. Po ishte dhe kjo që ne për shumbull shkollën e kishim deri në 12:30 një shtëpi në afër shkollës, që shkonim e njëherë në pushim në matës e më haj, do shkoja në shtëpi të haja, me thënë e kisha dhe këtë luks, dhe pas taj në punë, qoftë kur kam qënë dhe në Greqi, qoftë dhe këtu në Shqipëri, në punë bukën me vete gjithmonë. Do me thënë kishte raste që mund të hanim jashtë, asë një bullizim, bile si kisha kështu kolegët që ke marrë sot, tasi, merja dhe për të tjera, shtë ndamim. Dhe këto e gjithmonë bujrum. Po, gjithmonë. Përvecë e përvecë e tënde edhe për të tjera. Po, edhe për të tjera. Që jo gjithmonë merënin bukë me vete. Pjesa me madhe kolegëve të mija kanë marrë bukën me vete, qunat ishin ata, që ishin pak më të rinjë për shëmbull, që nuk e merënin me vete dhe flasin veri para 4 vjetësh, se ka që kam, do me thënë që e kam lënë punën e zyrës, atë theme dhe që merja unë buk me salamet djarë, buk me dhe ato dy fetat, të mbështjela me gazet, buk me kastraveca, me domate, me djarë, do me thënë, këto kanë që në atë ko. Po më shumë që e kisha salamin e skuqur. Ida pas ka që me fatë, se kishte edhe buk me vete me salam. Nuk ka qënë shumë e shpesë dhe zakon, se po punon të mami. Po punon të mami dhe kishim plotë. Kështu që të gjithë... E kisha qef të skuqur me djath. E shikonin me kënajsi bukën me vete që të nërje. Po, shokët.
aq shumë vite sa kanë kaluar, nuk mbaj mend. Në universitet pastaj kam qenë edhe në shkollë që kishim dhe ushqimin në drek, në dark, mëngjesin, të gjitha nuk e kam patur këtë nevojën, po për të ngrënë jashtë pastaj. Më tregu pak duash? Për Eniasin, që i ke dhënë bukë me vete që në klasë të parë, që ka referuar ndonjëherë, ndonjë episod bullizmi. Është një episod jo bullizëm, se ata janë fëmijë shumë të mirë dhe ai ka fatin që të ketë shokë edhe shoqe në klasë, edhe ne mamat e tyre jemi shumë shoqe, shumë i kesha me njëra tjetrën dhe diskutojmë. Por do të them dy raste. Një herë më kërkon orizin e zi, atë të ziun, që ja kisha zirë, aje ka shumë qejf, dhe më thot, do me apësh nesër me vete, më lërë pak që ta marë nesër në shkollë në tas. Edhe ha në klasë aty të gjithë fëmijët, pra nuk ka asnjë se që të gjithë dhe marim me vete. Biles, do me thënë, e kej që ta nishë mos të kesh bukën me vete. Po sa mirë që ka ardhur kjo ditë në atë klasë, po. Dhe ja jap orizin e zi, më thot pas dite që mos ma jep më, se më than shokët e Nia si po akrimba. I thash do t'i të lendis ata shokët e të blesë. Po mirë, kjo ishte një mundësi që Nia si të shpjegonte ushqimin që ka marrë. Po pra, po kjo është shumë i mirë, kjo është po, nuk, do me thënë, ishte vetëm një rast. Dhe rasti tjetër është që vjet më thot për një shokun e ti, të lutem, mund të m'japësh bukë me vete dhe për filanin, sepse ai mami jep gjithmonë kruasan të haj, edhe nuk merë, dhe mua më vjen keq. Bëra njëherë, mora mamin e vetë telefon dhe që nuk i këputa. Dal nga dal do të kërkoj për të gjithë fëmijët e klasës, po kjo është i gjithë shkëqyër. Më lutem, jep shumë. Ida, teksa ti flet, ne ndërkohë po shohim edhe një recetë që e përgatit për bukën me vete që i bën djalit. Kjo recetë është spinaq me qep të njom, me vez, me miell se pas recetën. Miell thekre ishte dhe harova që të shtoja edhe djath, por që kudo më ka shumë alternativa, po. Me copa madha kjo ka shijen. Është shëndetshme, më mirë se kaq. Ai djali ndes për spinaq. Matha është shumë e mirë, ta ka shijen e noodlesave, o zot, ta shkum i krasoj. Me çfarë e krasoj, për rëndësishme është që e pëlqen shumë. Ne do të mësojmë edhe recetat të tjera gjatë bisedës tonë, sepse Ida ka evidentuar ato që janë më të lehtat dhe më të shëndetshmet për të përgatitur. Do t'i referohemi edhe gjithçka e sa të ftuarit kanë sjell në këtë tryezë, si ide sugjerim për të marrë me vete, por dhe çfarë marrin në të vërtetë me vete në të përditshmen e tyre pas një hapësire publicitare.